Është bërë praktik tek ne që dikush kur vdes, familjarët çka bëjnë? Shkojnë te imami i xhamis, i japin disa para, edhe i thonë lexoja një pjesë të Kur'anit apo lexoje Kur'anin që ti shkoj sevapit të vdekurit. Që medhhebi Hanefi nuk e lejon këtë gjë. Të gjitha librat e bazë të medhhebit Hanefi, përfshit tekstet, komentatorët, fetfat e përmendin mosmarrjen e paras për leximin e Kur'anit ndaj të vdekurve. Fatkeqësisht në emër të hanefizmit i bëjnë gjitha bidatet dhe në fund i thonë medhhebi Hanefi thot kështu. Jo më vëlla, ajo është sufi, ajo është dervish, ajo është shia bovaki zejdi, mirë po në aspektet e fikut i ka disa çështje të hanefive, edhe thot jam hanefi dhe ty të mashtron. Medhhebi Hanefi është medhhebi e ehli sunnetit. Abu Hanifja ka qenë prej dietarëve të mëdhej, prej ulemave të mëdhej të ehli sunneti wal jamaa. Imam Ibn Abidini ka qenë prej dietarëve Hanefi që e ka shkruajtur një libër, është konsultu me 50 libra, ka orë përfundim që nuk e kanë leju me i dhonë imamit, hoxhës apo dikujt para me i thonë që ka që ki pare, apo si që kemi pa ma herët, çmimorën e vendosin, ne, do më thonë hatme është 100-200 euro, ne suratu Yasin është 10-15 euro, nuk bëhet biznes kështu. Ja up imazhin fes, ja up imazhin imamit, ja up imazhin hoxhës. Ta që sharia thot, vërtet, leximi i Kur'anit me pagesë nuk meriton shpërblim. Thot as për të vdekurin e as për lexuesin. Sipas medhhebit Hanefi, para nuk lejohet mi dhon hoxhës për me lexu Kur'an për të vdekurin. Këqëra apo të vinë me lexu pastaj Kur'an. Nuk vjen kërkush. Ta lexon ty 600 faqe? Ai një prej dietarëve Hanefi, prap, prej dietarëve të mëdhej. Duhet të ndalohet lexuesi, thot. Ndërkohë i paguari dhe paguesi janë gjunaqçar, thot. Edhe ai që pagun merr gjuna, po dhe ky që bia marr parët për Kur'an është gjuna. Ibn Shehna thot, nëse një person ja lë testament një tjetrit që të lexojë diçka nga Kur'ani e varri i tij, ky testament është i pavlefshëm.